Ndërkaq tani ashtu edhe siç ju paralajmërova pak më parë, do të flasim sa i përket një filmi dokumentar, është një film i metrazhit të shkurtër që titullohet Ti je melodia e shpirtit tënd. Ndërkaq un këtu në studio kam kënaqësinë që të kem studentën e psikologjisë, ajo e cila është edhe një herë është ideatorja, Erisa Liponici. Faleminderit shumë Erisa për kohën që ndar. Në mënyrë që bashkë me kuptojmë më shumë sa i përket këtij filmi dokumentar. Si jani, si kaloi sot dita? Mirë, mirë, ja kështu me punë, me vullnet. Ne kemi nisur ditën mirë, shpresojmë të shkojmë kështu gjithë java. E me angazhime që me besoj se nuk ka munguar. Patjetër, po. Erisa, ne të kemi ftuar këtu në studio në mënyrë që të flasim për projektin tuaj filmik, e i cili i dedikohet tërësisht shëndetit mendor. Po. Pse keni vendosur që me realizoni një film të tillë? Kemi vendosur ka qenë ide se ishte muaji maj, i cili konsiderohet gjithmonë për shumë vite me radhë nga shoqata psikologëve botërorë si muaji i shëndetit mendor. Është një muaj ku organizohen aktivitete të ndryshme sensibilizuese, aktivitete të ndryshme informuese, po ashtu në lidhje me shëndetin mendor me tema të ndryshme. Edhe ideja më lindi ishim në shkollë, në fakultet, ishim duke mendu se çka mund bëjmë që ta shënojmë si muaj, sepse unë studioj në Universitetin e Tiranës. Edhe mirë dhe ideja, thash pse jo të vim me diçka ndryshe, një film, edhe një dokumentar pasues që më së miri mund ta jap një mesazh për gjithë ata që e shohin. E pse keni menduar që në bazë të një projekti filmik ju do të mund ta vedisoni qytetarët në këtë rast shoqërinë sa i përket shëndetit mendor? E menduam kështu sepse e dim lidhjen e njerëzve me muzikën, pa, me artin, edhe e dim që arti gjithmonë prek zemrat e njerëzve më ndryshe. Është ndryshe se sa kur lexon një libër, kur vetëdijsohesh nga një libër apo diçka, ndryshe është edhe kur e shef me pamje, sigurisht, ose kur e shef me ngjarje reale që i kemi shfaqur edhe ne në film. Edhe kemi pa që me të vërtet ka bu punë ndryshe një film, ka qenë diçka ndryshe se nuk kom pa që shpesh bëhen filma për shëndetin mendor. Kështu që thash pse jo një film shqip, një film me përzim edhe me muzikë të ndryshme që të prek edhe më thellë zemrat e njerëzve kur e shohin. Dhe keni bërë mirë. Un pata rastin që në pika të shkurtra ta shoh edhe dokumentarin, por edhe filmin e që pash se pati edhe protagonist, të cilët rrëfejnë histori, përvoja, por më intereson të di, janë këta profesionist të fushës? Apo janë vetëm protagonistë të filmit? Kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë, qoftë me profesionistë fushës, kemi pas doktor Neli Demin, cilin e falenderoj shumë, ka qenë neuropsikiatër, i cili ka folur në anën shkencore apo mjekësore për problemet kryesore të shëndetit mendor për këto dekadat e fundit në Shqipëri. Pastaj kemi artistë të ndryshëm që kanë kontribuar, kemi aktorën Emma Andrea dhe artistin e mirënjohur shqiptar Ilart Shaba, cilin e falenderoj te masë, është marrë edhe me xhirimet edhe me kompozimin e një muzike të veçantë për shëndetin mendor. Po ashtu kemi edhe psikologën Lediona Braho, e cila është edhe pedagoge, dhe pedagogu Shpendgashi, cilin e falenderoj shumë për ndihmën. Kemi qenë një ekip e cila kemi punuar gjithë vullnetarisht. Që do thotë nuk kemi menduar për përfitime financiare apo çfarë do qoftë, kemi bërë gjithën vullnetarisht, që si ekip e mirë të prekim gjitha fushat e jetës, jo vetëm fushën e psikologjisë. Kemi prek politikën me anë të Shpendit, kemi prek muzikën me Iliardin dhe me Emën. Domethënë kemi marrë tema të ndryshme që preket secili grup apo secili njeri, domethënë pa dallime gjinie, pa dallime punës së çfarë punojnë ata, shkojnë mesazhe tek gjithë, qoftë edhe te fëmijët e vegjël. Filmi fillon me një fëmijë, patëm rastin që ta shohim, po kemi rastin që ta shohim edhe tani në monitor. Po. Ka të bëjë me një fëmijë i cili nëse nuk gaboj, bullizohet në shkollë. Po. Dhe ju keni vendosur që pikërisht me këtë ta filloni filmin. Por mund të përmendim sa prej gabimeve që ballafaqohen adoleshentët ose ndoshta që bëjnë në këtë kohë, e cila realisht është më senzitive e tyre? Pikërisht ky është qëllimi jonë edhe për filmin. Ne dëshëm që me anë të filmit ta përcjellim një mesazh jo vetëm për fëmijët, për adoleshentët, por edhe për prindërit dhe për mësuesit. Po ashtu se siç e dimë është një trekënd i cili duhet të funksionojë sa më mirë që një njerëz zhvillohet ashtu siç duhet. Është prindi, është fëmia, adoleshenti në këtë rast, edhe është mësuesi. Me anë të filmit e kemi pa që fëmijët kanë shumë probleme në ditëve të sotme, për fat keq, sidomos adoleshentët, mosha kur fillon puberteti, sepse hasën në shkollë me një bullizim, ndoshta apo qoftë shkollë drejt për drejt kështu, face to face, siç e themi ne, apo edhe bullizmin kibernetik.
po ashtu kemi probleme edhe me neglizhimin nga ana prindërve, siç e shohim fëmijës si jepet tableti në dorë, nuk kalohet kohë me të, nuk del në park për të luajtur. Po ashtu kemi edhe mësuesen, ne kemi bërë që mësuesja është ajo që ndihmon djalin në mënyrë që t'japin mesazh që të jemi bashkë gjithë, që ta bëjmë një adoleshent sa më mirë, një individ sa më denj për shtetin. Janë këto gabime të cilat në një farforme mund t'i japin një kthes drastike më pas të ardhmës së adoleshentëve. Po, në këtë rast fëmijëve. Po, zhvillimi fillon qysh që fëmijë, domethënë, por zhvillimi kryesor është moshën e pubertetit, sepse ndodhin qoftë ndryshime hormonale, qoftë edhe ndryshime në mendjen e adoleshentit. Po. Kështu që duhet kujdes maksimal qoftë nga prindrit, nga ana shkollës, nga gjithë po edhe nga vetë adoleshenti. Pikë pare duhet jemi për mesazhe edhe për adoleshentët që ta kenë lidhjen me prindrit e tyre, se shpesh e kemi po që adoleshenti refuzon do shta të flasë me prindrit, bazohet tek gjërat negative që shoqërojnë shoqëri, qoftë duhanin e kemi bërë edhe këtu, qoftë klubet e ndryshme, muzikat, mundësisht që ta ketë atë komunikimin e mirë me prindrit dhe të bazohet në vlerat e ti, mos të bazohet shumë në shoqërinë që rrethon se ndonjëherë mund të dhe të bëjnë gabime. Natyrisht. Tani, Erisa, filmit i është bashkangjitur edhe një dokumentar. Po. Pse e keni parë të rrugës të tjilë? Filmi ishte pazë, në film kemi shfaqur vetëm pamje dhe me anë të muzikës, kurse dokumentari pastaj flet për ecurinë e gjithë filmit, do më thënë e shpjegon se ku janë gabimet e fëmijës që folëm, e shpjegon profesor Shpendi, e shpjegon konceptin e familjes, se si e konceptojmë ne familjen pikëspore, se nga familja fillon gjithçka, si nga prindrit, si do më thënë, prindrit e rinë cilën e krijojnë një familje. Kemi anën e psikologës, se cila flet për problemet, për ankthin, për stresin që mund t'i bëhet fëmijës edhe të gjithëve. Kemi psikiatrin i cili flet më për medikamente, ndoshta si duhet trajtu këto probleme. Edhe kemi aktoren Emma Andrea, e cila flet për një aspekt përgjithshëm se si e shef ajo, se punon me adoleshent, ndoshta ndonjëherë me shfaqje të ndryshme, shef pikpamje të ndryshme, bot kuptime ndryshe, punon edhe me në universitet, është ndryshim drastik ajo nga adoleshenca në universitet direkt. Kemi prej goxha tema, mendoj, se cila tema ka të veçantinë e vet, flet për diçka të veçantë me qëllim që ta japim mesazhin që ndonjëherë edhe të kërkosh ndihmë nuk është turp. Absolut. Se cili prej nesh kemi probleme, edhe me statistika botërore dihet që një në katër persona zakonisht ka një problem. Nuk është turp as të kesh probleme. Ne shoqërohemi me dinamika të ndryshme në jetën tonë. Nuk është e mundur që secili prej nesh mos kemi të paktën stres apo një ankth vogël apo. Nuk është turp, ka institucione të ndryshme, ka njerëz që mund të flasësh, ka platforma të ndryshme ku ti mund të kontaktosh e tjerë. Ky është vetëm shtys që t'ju themi njerëzve që shëndeti mendor është i rëndësishëm, nuk është për të bërë asgjë, sepse nga i varet qoftë mirëqenia, qoftë edhe gjithë mbarvarësia e jetës pastaj. E ardhmja më pas. Po, po. Erisa, ju studioni psikologjinë, por jo kinematografinë. Po. E keni pas të vështirë të realizoni këtë projekt? Në fillim, kur e mendova, ishte kështu se dia do mund të bëj, se di ku ti marrë kamerat, si bëhet gjirimi, por hasa në Iliardin edhe në Emën, po ashtu, po mësë shumë të në Iliardin që e përmenda, i cili u morë pak më shumë me gjirimet. Mu më thonë që ishte kohë gjimeve, po ishte edhe kohë edhe mësimeve në tjetërënane dhe për mu së mësova, ndoshta si bët një filmi me trajë një qëkurët. Ishte kështu gogja kohë dinamike, ndoshta kemi hasë problemet vogla, po jo i kemi gjithë. E cila ka qenë ndoshta ajo sfida më e madhe me të cilën jeni ballafaquar gjatë kësaj kohë? Sfida më e madhe, mu më thonë pak me këtë aktorin që kemi pas djalin e vogël, se ndoshta nuk e kupton të e mirë se qëfar të aktron të në film, e kupton se e dërguam të psikologi, a thoshtë pëse jam këtu, pëse jam këtu. Dhe këtu e pom që qëndron problemi tjetër, që dhe fëmit duhet të adinë rëndësin e psikologot. Mos ta kena të friken që po shkon të psikologu në shkollë dhe po bën gabim, ose është diçka me probleme, nuk është asë gjëtjesh edhe me ndimin e psikologut shkollave, që është shumë mirë diçka që ka fillu mu promovu puna psikologut në shkolla. Do shta kjo vështirësia më madhe, po isha edhe në ko provimeve atë ko, kështu që duhet të barazoja ko në gjirimeve edhe provimet.
nga sfida në sfidë, por që po, e rëndësishme është që kaluan. Po, po patjetër. Po. Dhe u realizuan një film vërtet, domethënës. Po. Sa ku ju morën gjirimet, realizimin në tërsi? Ideja më erdhi një muaj gati para majit, domethënë s'kisha shumë kohë, por që filmi dhe me dokumentarin u finalizua për rreth 2-3 javë maksimum, ashtu 2 javë punë intensive, le të themi. Se deri gjetëm kontaktet me njerëz, deri formuam ekipën tonë, morë një javë para, kështu 2 javë. Punë intensive, mund të them. Është një film i cili realisht na prek që të gjithëve, por ajo çfarë më intereson të di është se si është prit nga të tjerët. Unë dëgjova se filmi është promovuar po. Edhe në Tiranë, në teatrin e operës dhe baletit atje. Po. Si është prit? Keni marrë komente? Po, patjetër është prit si diçka shumë e mirë. Kisha pak atë frikën, do shta të themi në thonjza që jam studente nga Kosova në Tiranë, si do pritet, po jo, kam hasë me një mbështetje pikëspori shumë të madhe prej profesionistëve që jetojnë atje, studentëve dhe profesorëve në universitetin tim, po edhe te njerëzit kemi bërë një premierë goxhat madhe me rreth 100-150 persona, por si jemi ndalë ma aty, filmi është edhe në YouTube, mund të gjenë se cili, po ashtu po tentojmë që edhe në Kosovë nga tetori, besoj tek kolegji AB, do bëjmë një premierë për studentët edhe për njerëzit që dëshirojnë ta shofin. Bëni mirë. Po. Filmi është për gjithë, është i lirë, është edhe në YouTube, mund të gjenë, është pa problem, i hasëshëm. Unë pra të thash edhe më parë, sepse para se të bënim këtë bisedë, unë hyra dhe e shikova filmin, gjë që më la shumë për shtypje, sidomos fjalime të cilat se cili nga to, nga këta protagonistë që ne vetë se përmendëm tash e sa minuta, dha një mesazh i cili realisht na duhet se cilit prej nesh. Andaj për atë po them edhe keni bërë një punë të mrekullueshme. Ju Elisa dhe ekipi në tërsi. Por filmi dokumentar ti, melodia e shpirtit, ti, melodia e shpirtit tënd. A mendoni se e ka arrit atë qëllimin për cilin ju e keni bërë? Apo është ende në punës? Mendoj që kjo është vetëm fillimi, është fillimi një diçka e shumë të madhe, është pason edhe me projekte të tjera që do vijojmë çdo maj, besoj ti bën. Ky është vetë fillimi, po ishte jashtë pritshmërive tona. Me të vërtetë u prit shumë mirë, u pa nga shumë njerëz dhe kishim atë feedbackun që na shkruan njerëz të ndryshëm që e shikova, ndoshta më ndihmojnë, ndoshta nxorran diçka. Ajo është kryesorja, nuk e kemi bërë asnjëri për përfitime, siç e thash edhe në fillim, e kemi bërë që ta ndihmojmë dikë që ka nevojë. Edhe kur të vjen një koment që më ndihmove ose morra shumë nga ky film, kuptova shumë, kemi pas edhe print që kanë shënuar që mos kam bë gabim me fëmin që s'kam qenë afër ti, tani jam më mirë sipas filmit, ajo është ajo që ne dëshëm të arrinim, që t'i japim mesazhin tonë. Sado pak, ndoshta një film është shumë pak, sepse ka shumë njerëz që duan vetëdijesuar për shëndetin mendor, po prapë them është vetëm fillimi. Elisa, ju kam mbështet ndokush në mënyrë që çdo gjë të shkojë mirë, të realizohet ndoshta edhe më kollaj. Kemi qenë ekipa, si që thash, se cili ka bërë atë kontributin e ti. Po, një mbështetje qoftë nga ana institucionale, ose edhe nga ndonjë organizatë apo diçka të tjerë. Nga që kishëm shumë pak kohë, s'është që kemi marrë ndaj fond apo diçka. Është jo, është e gjitha nga ne që është punu. Por që prodhim vetanak. Nuk kemi kërkuar ndonjë mbështetje nga institucionet, se e bëm vetë, ishte projekti i parë që e bëm. Bashk, po mbështetje kisha nga universiteti normalisht, edhe nga secili prej pjesëmarrësve në ekip. Pra me atë sa po kuptoj, në sirtarin tuaj keni akoma plane projekte të tjera. Pa tjetër, presim që në maj në vitit 2024 të vazhdojmë me projektin tjetër dhe e kështu në vazhdimësi. Me të njëjtin ekip apo mendoni ta zgjeroni? I njëjti ekip kryesore, bazat, po sigurisht ta zgjerojmë, sepse do bëjmë diçka edhe më të madhe. Mos ta lëm vetëm me një film dokumentar, rreth 1 orë gjys, po të bëjmë edhe diçka më të madhe, pse jo? Po, pra Elisa, unë të falenderoj shumë për kohën dhe ju uroj shumë suksese. Një herë është edhe ju falenderojmë që keni filluar me një nismë të tim, në mënyrë që të gjithë ne të vedisohemi nga pak, sepse kemi nevojë realisht. Patjetër, secili prej nesh ka nevojë. Faleminderit shumë edhe një herë. Kënaqësi. Faleminderit nga ju, kënaqësi.